pse ju jeni dakord me këtë? Mund të ndaloj, le themi, zhvillimin e Deçanit ky vendim? Po, pa tjetër, jo vëtëm të më dhënë që të bëtë fjallë niste 4 hektarë në tokë rafsh, qytet, në një qytet është një pronë, jesë kënishte e madhe me vlerë, nuk e di se sa, saktësisht, dhe më dhënë, por me miliona euro, dhe tani përveç kësaj, kjo bën që kisha sërbë në Kosovë të forcohet së tepërmi, më thonë të marrë dhe duke pasur pasysh edhe qasin e saj ndaj Kosovës, kjo bën akoma më të komplikuar, më thonë, jo vetëm që ne, jo vetëm që kemi shkëputje sërish me zotin Spaju, regjia kur të kemi, kur të rikthehet mund të më lajmëroni. Po. Jo vetëm që po humb tokën, por po forcon armikun tuaj njëkohësisht. Por ky nuk është faji Albin Kurtit, domethënë ky është faji thjesht i gjykatave të Kosovës, neglizhencën e saj, që cilën mediat, opinioni publik do duhej ta vëjnë në lup, domethënë sepse vërtet kjo është pika më e dobët e funksionimit të shoqërisë kosovare. Po, zotë Jukaj, prisnit nga Escobar që të kishte një koment përsa i përket fotos që ka bërë gjiron e rjetit para disa ditve, ku shfaqen të dy të ulur në tavolin kandidati për kryeministër të ardhshëm të Serbisë, ambasadori i Serbisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i cili është komplimentuar në fakt nga këta të fundit me autorin kryesor, i cili ka marrë dhe përgjegjësim për sulmin e 24 shtatorit në Banjs. Prisnit një koment nga ana Escobar në Kosovë për atë që ndodhi? Po, në fakt, Amerika ka fol për mes ambasadorit Hoveneri, po, cili ishte mjaft i qartë rrëth kësaj duke dënu edhe një herë, dhe të veprimin që ka bo grupi kriminal në veri të vendit, e po ashtu duke ja rikujtu Serbi, se ai person gjindet listet sankcioneve nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe pashmangshëm ai person duhet t'i drejtohet, t'i dorëzohet organeve legjislative që të marrë dënimin e merituar. Dhe mendoj se kur flet ambasadori Hoveneri, flet Amerika dhe nuk ka nevojë ndoshta që të flasë çdo emisar ose i dërguar amerikan që vije për vizitë në Kosovë. Dhe mendoj se përgjigjja më e mirë do nga zoti Hoveneri, dhe kemi pa disa herë përsëritje të deklaratave të ambasadorit Hoveneri dhe nga i dërguar i zoti Escobar në rastin kur raportet mes Kosovës dhe Bashkuara të Amerikës janë të lënduara. Të njëjtën gjë ka përsëritur edhe zoti Escobar. Po, a duhet kishte sanksione? A duhet kishte sanksione për këtë foto, e cila implikon rrjedhimisht indirekt edhe qeverinë apo jo në Serbi? Po, nëse do të jetë kandidat i arshëm për kryeministër të Serbisë, mbetet shihet sa do të jetë vërtet kandidat i arshëm për kryeministër të Serbisë. Pashmangshëm se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do ta thojnë fjalën e vet, por mendoj se nuk kanë met krejt duar kryq. Besoj se mesazhet janë dërguar edhe jo ndoshta publikisht, por në adresë të presidentit të Serbisë, se një gjë e tillë nuk përkon me atë çka Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë nga Serbia, një kryeministër që mos tjetë i afërt me kriminalt, edhe pse zotën e gjithë struktura politike, kjo kasë politike e Beogradit, është që nga koha Miloševićit, e tani me edhe kandidati pretendent për kryeministër, tregon se pos anës e të kalumes kriminale politike të kohës Miloševićit, është ngushtë e lidhur politika serbe edhe me grupet kriminale në Serbi. E kuptova. Zotis Baju, pse pikrisht tani kjo foto? Ju besoni se shkrepur kove të fundit, apo është një foto e cila është shkrepur vite më parë, po e vendosur në kontekstin e zhvillimeve politike në Serbi edhe jo vetëm mund të krijonte debat? Pra është një foto e nxjerrë nga kundërshtarët e Vučić, apo është një foto e nxjerrë nga vetë ai, për marrëveshje fjale, për t'i treguar jo vetëm ndërkombëtarëve, por edhe Kosovës, se ai është i fortë dhe nuk do t'ja di fare për komente të tipit Radojičić terrorist, i shpallur non grata, në kërkim nga Interpoli, etj. Si këto? Besoj që është kjo e dyta, domthonjë që të thuhet që megjithatë Serbia qëndron fuqishëm pranë Radojičić, edhe ky është
në funksion të asaj të kandidimit të ti për kryeministët të Serbisë. Po mos ishte ashtu, nuk do të shpalte tre ditëzije në një ditë apo tre ditë kam paruar tani, zije shteti serb për vrasjen e terroristëve atje në në Banjsk. Kjo është arsyeqare. Të vetëm disa njerëz, domthonë që janë në politikan më naiv, po. Mund t'i habisë kjo punë. Po, a mundi kthehet kundër, mundi kthehet në bumerang një foto e tillë presidentit Vučić? Po nuk është që presidentis Vučić edhe kryeministri, po më dhe kandidate për kryeministri e tjerë, nuk është që ka një sjellje krejt tjetër dhe kjo përbën një degresion. Kjo është në harmonime me gjithë atë që farbëjnë, me sjelljen e tyre. Dhe më thënë, është konform një politikës që bëjnë, e cila është një orë për të gjithë. Dhe më thënë, nuk është, do t'ishte qudi, të zamë, sikur kryeministri kroat të bënte një fotografi me Radojčić, atë do të thuhej se çfarë ndodhi, çfarë është kjo pyetje, si por nuk është e fara bëshme që këtë ta bëjë kryeministri i arshëm i Serbisë. E kuptova. Fara në linjën politike të cilën e ndjek Serbia. Po, për ju rikthyer vizitës së Escobar ditën e sotme, i cili ka zhvilluar në fakt edhe takime me serbët e Kosovës, aty ka folur me ta gjithashtu edhe për dinarin. Doja një opinion nga të dy ju. Nga tani e tutje, ka ndryshuar qëndrimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për çështjen e dinarit, pra le themi janë dakordsuar me vendimin e kryeministrit Kurti? Zoti Ukaj dhe pastaj zoti Spaju. Po, shiqo, zoti Escobar tha, ne kemi ofru disa opcione, disa zgjidhje dhe disa nga këto zgjidhje, pa kryeministri Kurti më premtoj se do t'i shqyrtoj dhe do gjindet një zgjidhje. Të i bie që nuk kanë gjetë një dakordim gjatë diskutimit, me gjithat ka pas në parim një dakordim se nga opcionet të ofruara nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, njëra nga to mund gjej zbatim edhe në teren. Mbetet shihet se ky opcioni i ofruar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës a është në harmoni me rregulloren e Bankës Qendrore të Kosovës, dhe nëse mund të jetë në harmoni me rregulloren e Bankës Qendrore të Kosovës, mendoj se edhe kryeministri Kurti do ta pranoj dhe do të ketë një shtyrje të përpara ti procesi. Por urojt ketë edhe një afat kohor nëse eventualisht zoti Escobar ka kërku një shtim të këti afati kohor për te i këti afati tre mujor, dhe mbetet shihet se cili është opcioni që Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë ofru, e po ashtu kryeministri Kurti e ka pranu që ta zbatoj edhe në teren.